A rritura më parë në procesin e dialogut, është po ashtu proces i propozimit të ri të BE-s dhe do doja të dëgjoja cilat janë veglat dhe kapacitetet të BE-s për të sankcionuar cilën do pal qoftë Republikën e Kosovës ose Serbinë për mos bashkëpunim në gjetjen e zgjidhjes përfundimtare. Unë nuk do të flisja, nuk do të flisja për sankcionet, por, pra, sepse jemi duke lekcuar dialogun e jo të sankcionojmë palet, në dialog çfarë mendoj që kishte me qenë një shtys më e fuqishme për të dyat, Kosovën dhe Serbin, është se besoj se marveshja e sukseshme dialogut për normalizim të plot, në fakt, hap, dyrt, për dyat, dhe Kosovën dhe Serbin për antarësim në BE, dhe mendoj se kjo është diçka që është një shtys gogje e madhe. A mendoni që është mundur të lidhet marveshja deri në mars të vitit artëshëm? Unë besoj se është mundur që të arrijet marveshja relativisht shpejt, por nuk do të përmendja ndonjë datë specifike. Jo datë specifike. Vetëm në fund të doja të dëgjoja mendimin tuaj lidhur me aplikimin e Republikës së Kosovës për kandidim për integrime në Bashkimin Evropian. Kosova ka vendosur të aplikonte? Nëse lexoni nenin 49 të traktatit për Bashkimin Evropian, të ashtu quajtorin traktatin e Lisbonës, është shumë e qartë në atë nen thotë që shteti evropian që aplikon duhet të respektoj disa vlera dhe parimet të saktuara, por po ashtu aty shkruan se vendimi për këtë aplikim bëhet nga këshilli me unanimitet të shtetëve anëtare. Ka për të qenë problem me 5 shtetet anëtare që nuk njohin në fakt Republikën e Kosovës si shtetë të pavarur. Do të ishte problem në këtë proces për Kosovën? Nuk do doja të spekuloja lidhur me këtë pozitë, sepse kuptimi im është se këto konsultime me shtetet anëtare nuk kanë filluar ende, pra do të shohim. Mendoj se do t'i takoj presidencës arshme Suedis që të meret me këtë çështje. Ma merr mendja se për disa shtete anëtare ka do të kenë një lloj kuptimi më të mirë dhe konsultime pak më shumë.